Përderisa qytetarët nuk kanë para për buk, pagat e ministrave dhe shuma e parave për organizatat e pavarur arritën. Kështu ka deklaruar antari i Komitetit Qendror të VMRO të PMN-s, Ivica Tomovski, duke ju referuar propozimit për ribalans të buxhetit dhe masave antikrizë të ndërmarra nga qeveria. VMRO të PMN edhe njëherë bëri thirrje për zgjedhjet e parakoshme parlamentare me qëllim që, siç tha Tomovski, vendi të del nga kjo krizë e shkaktuar nga menaxhimi i keq i qeverisë. Brojkit e govorat dhe kavllallat e vojën. Numrat flasin se qeveria është përfitues lufte dhe i krizës. Të ardhurat nga akcizat për 4 muajt e parë janë rritur për 12 milion euro, krahasuar me më herët, pas shka vetëm në muajin mars ka rritje prej 7.7 milion euro. Kjo është më shumë se dëshmi se masa që e solën fillimisht është evonuar. Te ju rikujtojmë se ne kërkuam të vjen deri tek ulja dhe e dyta, ka hapësirë të ulet akoma më shumë prandaj edhe propozon. VMRO të PMN tashmë ka dorëzuar dy propozim ligje në kuvend, njëri për akcizat dhe tjetri për TVSH-n dhe kërkojnë nga kryeparlamentari që sa më shpejt të caktojë seancë. Nga LSDM paralajmërojnë masat e reja dhe forma të ndryshme të ndihmës për qytetarët dhe kompanitë.